s'kan mujt mi mbri njëtën e përditshme. I zgjon disa ndjenja, i zgjon disa shqisa, cilat me hipnoterapi ti mundesh me mbri. Për shembull, studenti nuk mundet me dhonë një mësim. Një provim, fal. Me hipnoterapi, Mandej një duham pirs, nuk ka tablet, hap, ne e quim, që mundet një duham pirs me pi, atë hap edhe me lion duhane. Me hipnoterapi me një seancë, Elen. Hipnoterapia do mund të ikë veset e këqija. Domthonë është diçka që është e dokumentuar. Ja, pas kemi se. As nuk pi cigare, as alkool. S'pe pishë cigaret. Asnjëherë. Ilir, çka kishe provu diçka me Dajonën çeto çaja me mentalista, çish ke? Po, mentalizëm quhet. Mentalizëm është një pjesë ku është faktikisht tash i tregoj. Do provojmë. Do më lexosh mendjen? Pak a shumë. Pak a shumë. Jo. Unë me vete kam. Kish kimi në kesh un ta lexoj. Një klinik, nëse zgaboj një atëherë. Më bëri, okay. Ça, do marr një dhuratë? Gzuesh ty internet. Okay. Pas ka glacu. Po. Gzuesh, ishte më tani. Okay. Jo mos po mani po mani. Do të Se të nxjene, moj. E ishte i çike ngrot. Po të Do të provoj diçka me ju. Edhe do mundona ti shkruaj të shkruaj diçka. Edhe tash, pas asaj, do të provojmë me shëqu apo dalin që ato gjana që unë i kom shkru këtu. Mi, po kjo është mentalizëm, është një loj, ku përpara